Shtetet e bashkuara kanë zyrë tre vaksinat e efektshme për të mundur pandemine e koronavirusit. Administrata Amerikane u shimit dhe barnave autorizoi përdorimin e vaksinës e Johnson Johnson, duke hapur rrugën për përdorimin e saj nga dita e hën. Si pas të dhënave nga një studim që shtrii në tre kontinente, vaksina e cila mund të meret vetëm me një dozë, është 85% efektive kundër së mundjes së COVID-19, Ajo ofron brojtje edhe pse më të reduktuar edhe në vendet ku po përhapet varianti Afrikës të jugut. vakcina me një dozë është pritur me padurim nga ekspertët të tire dëshirojnë të shpejtojnë vaksinimet në një garë kundur koronavirusit dhe mutacioneve shqetsuese të ti. Si pas Universitetit John Hopkins dheri të shtunë në mbrëmje, më shumë se 28.5 milion Amerikani janë prekur nga Covid-19 dhe gati 512.000 kanë humbur jetën, Presidenti Joe Biden vlerësoj lajmin emocionues për të gjithë Amerikanët, por bëri thirje për të qëndruar vigilent. Vaksina me një dozë është e treta në radhë dhe miratuar nga FDA-ja dhe pason vaksinat me dy doze të prodhuara nga Pfizer dhe BioNTech e Moderna. Agencia e lajmeve Associated Press raportoj se Johnson Johnson ka thënë që dheri në fund të muajt mars për të shpërndaj 20 milion doza në shtetet e bashkuara dhe 100 milion dheri në verë. Johnson Johnson po kërkon gjithashtu autorizim për përdorim urgjent të vaksinës sësaj në Europë dhe nga organizata botërore shëndetsisë.